Një mjes të beft, rrugdhiva, pa ty dhe bota. Mbrëmja poetike me Vargje dhe Ismail Kadares ishte kartolina urimit për 87 vjetorin e lindjes së shkrimtarit, zgjedhur nga qendra kombëtare e librit dhe Akademia Shkencave. Si vdesin flokët dhe gjithçka. Shkrimtari ishte i pranishëm në këtë event të veçantë së bashku me bashortën. Gjithashtu morën pjesë shkrimtar, studiues, ambasador e ministra. Ishte atmosferë duhur për të festuar në këtë fakt? Po, paka shumë ishte, po. Urimet kanë qenë të shumta nga politikanë dhe lexues. Cilat janë urimet që të gëzojnë më shumë, të lexuesve apo të politikanëve? Nuk bëj dallimin me këtë dallim, nuk të dy palët janë, kanë ato. Zakonisht janë ata që janë dhe lexues dhe politikanë. Ditëlindjet për Kadaren kanë çdo kohë të njëjtën fytyrë, por mall ndjen për kohën e Moskës. Ditëlindjet pak a shumë kanë një fytyrë të gjitha. Atë që është e pakujtueshme, është e vështirë ta thuaj se e kujtova ose jo. Bëjmë, sidomos kur kam qenë larg Shqipërisë, kam jetuar një kohë pak a shumë të gjatë. Dhe më ka qelluar shumë vite të rinj, shumë t'i kaloj vetëm, pa njerëzit e mi të afërt dhe kam tiri një malë për ta. Ismail Kadare, thotë se ëndra dhe mëraku i shkrimtarit është vetëm një, vepra që lë pas. Po, shkrimtari një ëndër ka një mendim, një gjë e ndjek hapa sapi ajo që ka shkruar ose që mund të shkruar të më mirë ose e ka shkruar shumë mirë, po me gjitha të pamërësi se mund t'ja lëbdojnë shumë ati i vetë. Ki një peng? Po. Cilja është? Nuk të suet pengu, është. Për adhuruesit e penës të ti, të cilët nuk i ndanë në mosh, a i thotë se përshkruan edhe letërsi dhe se. Përshkruaj të gjërë. Edhe ata që kanë fillimin e jetës dhe ata që janë në mbarimin e jetës, është vështirë të zgjedhësh kush janë më interesant disa herë. Ditëlindja e kolosit të letrave shqipe Ismail Kadare është më rëndësi të veçantë për letërsinë shqipe, që përmes penës së tij bëri të njohur Shqipërinë në 45 gjuhë të botës, që në vitet 70 me romanin General i ushtrisë së vdekur, në frëngjisht e më pas Kështjella, Kronik në gur, Qyteti pa reklama e deri te vepra fundit kur sunduesit grinden, botuar në vitin 2018, ku trajtuhet marrëdhënia e sundimtarëve me letërsinë. Sa kaq veprat e tij letrare janë nderuar me çmimet më të rëndësishme në botë, për vlerat e çmuara të prozës së tij Kadare, që 20 herë kandidat për çmimin Nobel letërsi. Gjithashtu ai është nderuar me dekoratën më të lartë franceze, si komandanti Legjionit të Nderit.